Përgjegjësohet situata e koronavirusit në vend, rritet numri të prekurve dhe humbjet e jetëve. Në 24 orët e fundit janë rritur rastet e reja ditore me koronavirus dhe humbjet e jetëve në 3 spitalet COVID. Ministria e Shëndetësisë raporton për 786 raste të reja nga 2592 teste për të dyshuar. Rastet pozitive të konfirmuara në 24 orët e fundit janë identifikuar në këto bashki. 379 raste në Tiranë, 71 raste në Gjirokastër, 35 raste në Shkodër, 31 raste në Fier, 28 raste në Kruj, 25 në Kavaj, 24 në Elbasan, 23 në Vlor, Berat, Sarand, 20 në Tepelem, 18 në Lushnje, 14 në Durrës, 10 në Bulqiz, 8 në Puk, 7 në Kurbin, Lezhë, Mat, Pogradec, 6 në Përmet, 4 në Delvin, 3 në Korç, Devoll, Kukës, Mirdit, 2 në Malësit, Madhe dhe Gramsh. Kanë humbur jetën 11 qytetar me SARS-CoV-2 pozitiv në spitalet COVID, një 51 vjeçar dhe 64 vjeçare nga Shkodra, 2 62 vjeçar, një nga Kavaja dhe një nga Vlora, 1 65 vjeçar nga Kruja, 1 69 vjeçar nga Berati, 1 71 vjeçar nga Lushnja, 1 74 vjeçar dhe 1 75 vjeçar nga Fieri, 1 81 vjeçar nga Gramshi, 1 81 vjeçar nga Tirana. Në 24 orët e fundit janë shëruar 349 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve 14565 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në 3 spitalet COVID po trajtohen 424 pacient, 11 në terapi intensive, nga të cilët 4 të intubuar.